Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Dhe doktorët janë mahnitur me këtë përbërje, trajton hemoroidet që në përdorimin e parë. Venat e fryra që shfaqen pra në zonës të rektumit mund të quen venat hemoroide. Ato mund të jenë shumë të dhimshme dhe të vazhdueshme dhe të qëndrojnë për një kohë të gjatë duke shkaktuar pak IC, bezdi dhe kruajtje. Disa nga simptomat kryesore të kësaj gjëndje janë në gjakderdja gjatë lovizje së zorve, ma dje dhe kruajtje të shpeshta. Njerës ditë zakonisht marin medikamente kur vojnë nga këtë problem, pa i ditur efektet e tyre të mund shma nësore. Për fatë të mirë, ka shumë mënyra se si mund t'i bëni në shtëpi të rajtimin dhe t'i përdorni këto të të lehta për të lehtësuar simptomat, njësoj si kur përdorni i me recetë, por pa efekte anësore. Në ndihme në trajtimin e këti problemi mund t'ju vijë edhe hudra. Merë një tre thelpi hudrë në kombinim me atrot tre gjethet të dafinës, dhe i vendosni në një tengjere me ujtë të vluar dhe e linit të përzjera që të zjenë për 10 minuta. I që njenë nga nëzikëtësia dhe kuloni atë, pasi të vtohet, aplikoni përzjeri në zonën e prekur, e përstërit një procedurën e aplikimit tre herë në ditë në mënyrë që të lehtësoni problemin. Në ndihme mund t'ju vijë edhe kamomili, po thuaj se në shdo kuzhinë mund të gjende qaj kamomili. Kjo barishte ka përfitimet të shumta, një për të cilave është trajtimi hemoroideve. Kamomili është efikas kur vjen puna në reduktimin e inflamacionit si dhe ndalimin e hemoragjive të vogla. Pregatitet një qaj kamomili dhe sa po tëftohet e vendosni në zonën e prekur. E përsëris një këtë procedur dhe i rësa ato të shduke. Në ndihme gjithashtu mund t'ju vi edhe përdorimi uthullës së mollës. Uthullë organike e mollës është përvuar tjetë një ilaq efikas natural për trajtimin e emoroideve. Për trajtimin e emoroideve t'i ashtë me aplikoni uthut mollët direkt në zonën e prekur, duke përdoru një pambuk të luer në uthullë. Kjo do të siguroj një lehtësim të me njërshë. Alo e vera, kjo bimë është shumë efikase kur bëhet fjalla për lehtësimin e simptomave të emoroideve. Aloe vera ka vetit të forta antibakteriale që mund të ndihmojnë në lehtësimin e simptomave të shpejta në mënyrë të lehtë. Shkurtoni shiritat e gjetheve të aloe veras i ishni pjesën e jashtme dhe i fusni në ngrirje. Për një efekt të dyfisht, e aplikoni në fash në zonën e prekur dhe e bani kështu për të zvogëluar inflamacionet dhe për të reduktuar problemin. Hemoroidet janë vena me varicet të rektumit vendosura në pjesën më të ullë të të rektumi. Do njerë ato fryhen, kështu që kur dhora zbrazet, muret e venave tensionohen tepër për dhe holohen dhe iritohen. Kur këto vena të fryra fillojnë të rjedhin, kruen ose lëndohen, ato i quajmë hemoroide. Ne indajmë ato në hemoroide të brëndshme dhe hemoroide të jashtme. Simptomat janë të përbashkta. Shumë gjak dërdje të kuqet të cilat mund të shieni ashtje ose në letrën e tualetit. Djeshmëria ose dhimbja kur zbraz një zorët, e në tjetë dhimshme ose një je afër rektumit. Gjithashtu mund të kemi edhe sekretimet të mukozës. Hemoroidet të ndryshme janë të vendosur a thedhe në brënda zorës të trash, edhe ju nuk mund të ndjeni ose të shikoni ato. Ato nuk janë të sëmura dhe vetë një shenjë egzistuese tyre, është gjakderdhja gjatë zbrazjes e zorëve. Ndo njerë ka prolaps, do me thënë zbresin poshtë, kështu që atëherë ato janë shumë të dhimshme dhe ju mund t'indjeni ato. Si regu, hemorejde të tila do të të rriqen me kalimin e kohës, për ndryshe mund t'i vendos një përsëri në dhë. Hemorejde e jashtë me janë të vendosur a rethrektumi dhe kryesisht janë të dhimshme. Nëse hemorejde e jashtë me bjenë, kur zblaz zorët, ju mund të shikoni se si do t'indjeni dhimbjet për tyre. Kjo gjëndje e dhimshme e quajtur trombozë mund të ndryshojë një në e purpur ose blu. Këto e nuk janë të rezikshme dhe zakonisht duken brenda një jave. Nëse dhimbja është e padurueshme, një ku juaj mund të e që gungën me një procedur të thjeshtë në zyrën e ti. Trajtimet për e jashtme, mjafton të grini një patate dhe ta itni 15 ml vaj u liri. Përbërja vendoset në një garzë sterile, kjo se rancë vendoset një brenda në rektum dhe kështu hemoroidet mund të trajtohet. Për hemoroidet e brëndshme, pris një patate në formë shkopi, e fut një në copa patate shmalesi në përshtachme dhe vendos një në zonën e rektumit për parë se të shkoni për të vjetu. Më pash mund të flini, por mos u friksoni në mëngjes pjesa e patates do të zbutet dhe kështu do t'a akeni lehtësuar problemin tuaj. Pas t'a të Pasit këtë video, do juftoja ati bënit like dhe të shprendani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të du. Hemoroidet janë një nga gjëndjet të cilat prekin miliona njërës. Në bëgjus me njërës dhe kanë në simptoma hemoroidet gjatë jetës së tyre. Kështu që është më mirë të mendojme se si të shpëtojme prej tyre. Pjesa më e madhe personave janë në gjëndjet që të shpëtojnë nga hemoroidet, fale dhe ditave të pasur me fiber, suplemente bimore dhe trajtime miksore, jo kirurgikale si kremi bërë vetë me turmerik ose vaj për mësë qaj. Për të shmangur, hemoroidet përmjërsov një djetën tuaj. Ushimen me përmbajtje të lartë të fibrave janë të rëndësishme. Për të shpëtuar nga hemoroidet është rëndësishme të shmangni një kostipacionin ose kapslëkun dhe jashitje në zorshme, të cilat mund të arjen me një djetë të pasur me fibra, për këtë nevojit e në 35 gram fibrë në ditë. Rekomandohet të ha, hani ushqime si avokado, fiq, lakrë, brukseli, fasule, thjerza, frutat të thata, faralini, faracia dhe quinoa. Në studimet klinika, djeta me përmbajtet të lartë të fibrës të reduktoj në risku në simptomave të përsëritura me të pak të në 50%. Pini më shumë uj, dhe hidratimi mund të qoj në kostipacion, përshkak se uj ose lëngjet janë të domazdoshme për fibra të lëvizin lirisht të traktin të uaj, shumë studime përfshinë edhe një Shtudim të publikuar së fundmi që ka të reguar se umbja e lëngjeve mund të rrisë kostipacioni, e cili përgjetson simptomat e hemoroideve pas taj duhet të pjet të pak të një gotë me ujë pas shdo vakti. Konsumoni ushimet të fermentuara Ushimet të fermentuara si kefiri dhe kosin dihmoj në furnizimin e sistemi tretës me bakterje të mira që janë thelbësore për tretje. Studimet të ndryshme kanë të reguar se ushimet të fermentuara dhe probiotikët përmirësojnë gjendjen e sistemit tretës, sintetizojnë dhe rrisin biologjikisht edhe vlerën ushqimore, modifikojnë pashin e zorve dhe ndikojnë përmirësimin e tretjes. Gjithashtu praktikoni edhe mënyrën se si të shmangni këto shtrëngime të forta. Shtrëngime gjatuljes në tualet mund t'jen të dhimshme dhe të rëndoj në problemin e emoroideve. Mos pris një gjatë për të shkuar në tualet, kushtoj një vëmëndje sinjaleve të trupit, dhe kur e shikonin të nevojshme për të shkuar, mos e anashkaloni. shkaloni. Për ndryshe ja shqitja do të bëhet e vështirë dhe do të keni probleme moroidale. Kur jeni ullë në tualet, relaksoni trupin tuaj. Gjithashtu parandaloni kostipacioni. Kostipacioni ju detyron kur jeni ullë në tualet, të shtrëngoheni dhe kjo do të rrisë dhimjet dhe inflamacionet tuaja. Për të shmangur kostipacionin, pini sa më shumë lëngje, meroni me aktivitet të regut fizik, dhe ani më shumë ushqime të pasur me fibër. Shmang një ullje në gjatë tualeti. Të shpenzor shumë kohë në tualet mund të përkecoj e moroide. Mos lezoni dhe mos u pas vetes. Sidomos, mos kur jeni në tualet, kjo do të bëj që të shtrëngojni për një kohë më të gjatë. Merë një suplement të ndimse. Gjithashtu, mund të përdor edhe gështenja të egra. Gështenja të egra një si një lach popullor për qarkullimi në pamjaftu e shumë të gjakut dhe intje. Si pas një stutimi të publikuar së fundmi, gështenja të egra ka në veti të mira në përmirësimin e mikroqarkullimit, fluksin e gjakut në kapilarën e venave, që ndikon në largimin e problemin tuaj të, të hemoroideve. Ju gjithashtu mund të bëni trajtimin e hemoroideve në kushtë të shtupije edhe të lehtësoni problemin tuaj. Kur ju shkoni të doktori me zmadhimin e hemoroideve, a i do të shikoj se si do të keni inflamacionet të uaj edhe në disa raste mund të bëj që të shkaktohet edhe një gjakderi e madhe që mund të qoj në hemoragji. Në këto raste duhet të bëni edhe një ndëryrje për të lehtësuar problemin tuaj uaj dhe për të larguar atë për gjithësisht. Por me largimin e tyre ato mund të shfaqen për sëri nëse nuk keni një jetë më të mirë, si të mos në mërnyrën e konsumimit të ushqimeve dhe atë të aktiviteteve tuaja. Tregoni të kujdes shëm atë të qfarani dhe se si që të mëroni gjatë gjithë ditës pasi mund të keni përkjecime. Pasi da dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuhë.